Kandidatët për patent shofer po vazhdojnë të presin me muaj për t'ju nënshtruar provimit. Ani pse ata po i kryejnë të gjitha obligimet e tyre, ata nuk po kanë mundësi të hynë në provim. Këtë gjë po e thotë edhe kryetari i shoqatës së autoshkollave Gjevat Sakolli, i cili për këto vonesa po bën fajtor Ministrinë e Infrastrukturës. Është një pritje e madhe kandidatëve për t'ju nënshtruar provimit, sidomos në pjesën praktike. Ashtë në qashtja e kësaj vënese duhet merët në Ministri dhe Ministria duhet e apërqetimin pse e kanë këtë vënese, të ne kandidat e prit afer një mujë gjysë për një nështru përvimit pjesës praktike. Ma dje Sakolli thot se kjo gjë po ju kushton shumë kandidatve duke pasur parasysh që ka raste kur kandidatët presin 2 muaj. Në dëm të vetë kandidatit është, për shkak se kandidatit e krynë, po supozoj me datëm 2, 3, ose 5, 10 e ka kjoj këti mujë të pjesën teorike, a i mrena kësa java është deshtë mjë nështru edhe pjesës praktike. Dhe tash për pjesës teorike, dhe në provim pjesës praktike, një kandidat edhe një mujë gjysë të humbë, edhe ato që është afsu para kësa i kuaj, do të arroj dhe me këtë datë. E njëtë me ndonë dhe kryetari shoqatës e Mitrovicës. Kjo mësë shumë të reflektohet negativisht e kandidat, përshka kësa ata do të nga dhënja pjesës teorike deri në dalje në pjesën praktike të provimit, shkon një muaj dhe ata nuk majnë orë, se orë t'i kanë kryse, sun hin në pjesën teorike pa i përfundu orë, kështu që mësë shumë t'i humbin kandidat. Presheva tregon arsyet pse po ndodhin këto vonesa. Vonesa së provimit, kjo reflekton që është mungesë e ekzaminerve, se në të kalumen, në Mitrovicë, dhe të kanë qenë gjithmonë së paku 4 ekzaminer të cilë gjithmonë kanë majtë pjesën praktike. Kurse tash janë 3, 2, asë njëherë ma shumë. Po një gjithë të tjilë, ditë më parë kishtë mohuar Ministria Infrastrukturës, ku si pas tyre gjithë shka është duke funksionuar në suaza normale. Ministria e Infrastrukturës, përkatësisht Departamenti për Patent Shofer, bën angazhimin e pyetësve varësisht për kërkesave të kandidatve për testim në të gjitha kategori dhe varësisht për shtimit të kërkesave në testim rritet edhe numri i pyetësve të angazhuar. Për momentin nuk kemi kërkesat të cilat na diktojnë shtim të termineve, pra gjithçka është duke u zhvilluar në suaza normale. E në kushte normale, kryetari shoqatës së autoshkollave Gjevat Sakolli thotë se kandidati nga momenti kur e paraqet provimin, te ditë duhet pres për t'ju nënshtruar provimit praktik.